Një person u arrestua në flagrant së mbrëmjes së premtes në Tiranë pasi pulton dhe armatosur me automjetin e tij. Sipas policisë, Ilmi Flora, 30 vjeç, u prangos pasi gjatë kontrollit që u bën në zonën e Kamzës, u zbulua në sendilin e pasme një Kalashnikov, si dhe një krar me 30 fishek. Vetëm gjatë muajit shtator në kryeqytet janë prangosur nga uniformat blu rreth 10 persona, të cilët lëvizin me armë pa leje.